Po, ne aq sa kryvështrimi jonë që kemi parë aty, ne mendojmë që në katën e dytë, posaçërisht te ndjera Fatime Lushi. Pra ju mendoni që zjarri ka nisur në dhomën e të ndjerës? Në katën e dytë, po. Në katën e dytë në dhomën e të ndjerës. Pse? Pse? Nga janë perceptimet e para ose dyshimet e para? Dyshimet e para pasi aty gjinën e një rezistencë. Gjinët dhe muri që me aq eksperiencë kemi, mendojmë që ka vazhduar zjarri aty. Edhe nga gati dytë e kufua ma u gjetë në katën e parë, po pasi ishte djegër komplet, ke parasysh se mund të kesh karan dyshemeja që ishte me dru. Pra ka rënd dyshemeja që ishte me dru. Pra ju flisim po, për zonjën për të ndjerën e cila ka humbur jetën ku dhe mendohet që mund të ketë filluar zjarri, apo jo? Po. Pra, flakët e kanë shkatruar dhe lidhjen mes dy kateve, apo ndarjen mes dy kateve? Po, mes dy kateve, me qatin, pastaj dhe poshtë, që ka qenë me dru, kati poshtë. A ka qenë një situatë, mendoni një situatë, një tensioni elektrik, një, apo ju i tashmë jeni mësuar edhe duke se rezistencat janë ato që shkaktojnë probleme me zjarët në shtëpi? Ne të them të drejten, nga që edhe temperaturat janë ullë, mendojmë që mund kënë qenë ndonjë ngrohje rezistenca që është përdorë nga ndjera plaka. E kuptoj. Çfarë kuptoni ju, sa në këto dy orë që ka patur, çfarë ka vështirësuar më së shumti fikjen e zjarrit? Largësia, zona ku ajo ishte, fakti që ishte dru, pra çfarë ka vështirësuar më së shumti? Fakti më i madh që është lumë dryshore dhe nuk kishte mundur që të bëhet fikja. Pavarësisht që si thash më parë, ishim 7 zeta që po punojshim, po ishte pamundur që të ultin flakët. Ishte e pamundur. E pamundur. Ju e keni njohur të ndjerin, edhe të ndjerën? Po. Edhe po. Si qytetar, si banori i fshatit, si bashkëfshatar. Po, fshat. Po, po. Ka qenë besoj një jetë, ishte një biznes apo ishte shtëpia e tyre? Shtëpia e tyre. Ishte shtëpia e tyre. Po. A kishte çifti, kishte fëmijë? Ka fëmijë? Me fëmijët nuk i kishin banesë, pasi i kishte të larguar, kishte bashkëshorten, nënën. E kuptoj. Ka qenë situatë e vështirë ndoshta për të menaxhuar edhe bashkëshorten e të ndjerit e cila sigurisht në këtë situatë ka përjetuar ngjarjen. Patjetër. Po. Ka pas shumë të vështirë dhe i ndjeri që të menaxhoj. E kuptoj. Për sa i përket edhe momentit të ndjerit, ndoshta edhe për situatën, ju thatë që njëra prej trupave është gjetur pra edhe për shkak të djegjes masive që ka patur shtëpia. Por Edh, trupi i tij është gjetur pranë nënës, është gjetur në mbrojtje, është gjetur në tentativë për ta nxjerr jashtë. Çfarë ka vështirësuar ndoshta situatën e tij të daljes? Ne, edhe në bazë njerëzve që ndodheshin aty. Kemi pyetur që ku ka qenë dhoma e nënës. Dhoma nënës kështë qenë në katin e dytë. Ne mendojmë, i birë i regja që ka hypër si për të shpëtoj nënën, ka hypër në katin dytë që të shpëtoj nënën. Regja gjinët, me të thënë drejtë, në dhomën tjetër, në krajën e majtë. Kurse nëna në koridor në hymjet të shtëpisë. Çfarë tregon kjo, si pas jush? Kjo, ne mendojmë që nga që në sipër dhoma që ka qenë nëna, mund t'jetë djegur dhe ka ra poshtë, nëna poshtë. Qartë, ka rënë trupi i saj, po, është shkrumbuar i gjithë. Ka rënë trupi i saj. E ka blokuar, pra ndoshta trarët e djegur, e kanë blokuar daljen e Regj Lushit nga shtëpia? Trarët ishin të kryzuara, të djegura, të kryzuara në mënyrë shtëpore. E kuptoj. Ishin trarët. Sigurisht që në këto situata ndikon shumë edhe asfiksia, pra tymi e vështirëson daljen nga shtëpia. A është kjo fakti që nuk ka patur ndoshta aerosia, apo dalje të tymit, apo të flakve, a e ka vështirësuar kjo ndoshta momentin e edhe vështirësine e të ndjerit i cili ka tentuar të shpëtoj edhe nënën e ti?
Patjetër që ai nga mënyra që të shpëtoi nënën, ai mund të kenë rrezikuar ose ka rrezikuar jetën e vet, edhe se ka qenë tepër vështirë kur kemi shkuar ne pa lehtë kur do kenë hyrë i biri që të shpëtoi nënën. E qartë. Lela, din njerëzit të reagojnë në situata të tilla të vështira edhe në fshat. Për ta kuptuar ndoshta edhe për të shërbyer si një bisedë informuese. A din ata se si të sillen në situata të tilla? Di, konkretisht raste që patëm sot kanë ditur që të reagojnë shumë mirë. Ka ditur që të reagojnë shumë mirë? Po. Atëherë ku është gabuar në këtë rast? Gabuar e vetëmja mënyrë që zjarri ka qenë shumë herët dhe është parë shumë vonë. Ka qenë në çfarë aspekti? Ora, po. Ora shumë e papërshtatshme. Pse e papërshtatshme? Po ora 1:50 në njerëz të banorët e tjerë mund të kenë parë më vonesë se të vinë ndihmë. Kështu që nëse